Yeah.
Thank you.
non è mai da rapido. Thank you.
kommen so Rudi. Für die Seite. Habt ihr! Habt ihr! Was da? Thank you.
kan futbolda artık. Veriyor. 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 Ya bu sana artık bitti ya. Orada yok. Ya futbolda artık. Every best of shepherds you.
Thank you.
Baleares. Every best of shepherds you.
Thank you.
sarı kartı çekin yatamıyoruz. Ona ne olur? Kelime topa koy kelime boynuma topa. Atıra buna topa basa. Oh,
Thank you.
наши. Сот Перо Пейч, а то и пес голема. Чемпионат. Ademir. Lidej. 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 Yes.
Thank you.
Hatta hep bu mamaş gibi bir şey yaptı. Hadi bakalım. Ha? Hızlı. İyi ya. Tam kader bileyim de patlayalım da bir daha. Bir dakika ya.
dëgjon? Jo, ja, akoma. S'dëgjon? Jo. Ja. Tashi? Ka iku prap. Prit. Gjën dhe shpik. Tashi? Jo. Fare, fare? Gjën dhe ikin. Pashu është? Ka është të më përre dhe me... Tu? Tu? Po. Ok. Po, kanë. Ka iku prap. Iku e? Mm. Dhe të regrona të të ashtu më përre dhe me... Edhe me... Lëvis. O me të mliroj qik. Tashi? Po. Po, tani. Përshëndetje. Ekbo, më në fund nuk mund themi për një skuadër që vetëm luan futbol, por që merë dhe pikët e plota 3 pikshin. Sot mëse të merituar, qëfar keni injektuar të kjo skuadër në kalimin e jave? Nuk e kemi, nuk është të kemi injektuar gjërat e ndryshme si kemi filluar nga që nga fillimi. Vetëm se pa, sot ka ndryshimin në mentalitetin e futbolistë. Ka vetë besimin që duhet ta fitojmë gjithë ndeshjen, duhet ta humbim gjithmonë brenda fushës sim mbret. Edhe jashtë shtëpinë tonë dhe brenda shtëpinë tonë. Duhet ta mendojmë pa kemi një mentalitet me ta fituar çdo ndeshje që hym pa të bërë. Edhe sot të gjithë kanë parë që jo vetëm që kemi luajmë futboll të bukur, apo mund ta mbajmë rezultate si na ka. Sikur jemi markuar që nga fillimin e kampionat. Luam bukur, luam mirë dhe në fund-fundit, sepse në fund-fundit vjen 3 pikat në lojë. Nuk është vetëm lojën e bukur. Po sot kemi treguar që mund të luam edhe bukur dhe të fitojmë ndeshje edhe me shumë rastet. Morë 3 pik ndaj kampionve. Tashmë objektivi kësaj skuadre? Gjithmonë, kemi ekip, unë mendoj që ku jemi në tabela sot, nuk e meritojme këte ekip që kemi. Një duhet sot, do kështë të marë të gjitha pikat e plot, do jemi në vëndë në parë se vëndë në dyti. Pa atere, objektivi i bjullis është të jente objektivi. Pa vërsi se kemi fituar sot, nuk mund të hymë në efori, kemi punë për të bërë, do vazhdojmë me puna që përbëjmë, edhe ne meritojmë, sënojmë vëndë në tretë në kampionat, edhe në vazhmesi në kupë, si kemi bërë dje. Ajo është objektivi i bjullis që nga filmin e sezone, dhe pra ta po do luftojmë dhe në fund. Vilma në studio.